Libri Pellazgët-Ilirët-Shqiptarët i autorit e Qrem Zenelaj është një histografi e studiuar në mbi 20 arkivat më të lashta të Europës. Profesor Mazlum Baraliu me këtë rast tha se me këtë botim, autori Zenelaj hedh dritë mbi lashtësinë e popullit shqiptar. Sot, në bazë të versioneve të mia pas leximit të librit, po e promovojmë një libër, një bekër kapitale, me përmasave e denjë për punë dhe rezultate e akademive të tëra, e cila në vedete ngërthen multidimensionalitet, historiografi, faktografi, e qenë Zenelaj në vitet e tëra, sa në vendindje, pra në Kosovë, aqë edhe në diaspor, me përkushtim të matë, ka do të shmërishë, ka të nëmtuar, ka të nëmuar dhe ka kontribuar, si në pauzën kombëtare, ashtu edhe në avancimin madhor të shkencës, arsimit të kulturës shqiptare për njësi. Libri Pellazgët-Ilirët-Shqiptarët është një kontribut dhe studimi lartë shkencori autorit i cili sjell arkivat e botës këtu, tha profesor doktor Selim Daci. Një studiues me pasion që e ka mundëkuar të vëshën vazhdon të kulumtoj vite me rralë në për arkivat e Evropës për historinë dhe të kalmurë në tonë të avdishme, për mjafte atakuar nga pseudoshkenca panslaviste. Si në rezultati këtyre volumtimeve, doktor Zenelaj fillimisht lexues i shqiptar i sotë libër Gjenealogjia e familjes shqiptare Albani nga Urbino dhe Bergamo i Italis, papës Klimenti Mindet Albani, e cila si familje shqiptare shkeqërë në te për se ty shekuj në Evropë, dhe jo vetëm një papë më shtore kontakt, për një tjeta si familje që me brezat e tërë punuan për ruajtjen dhe kultivime në gjuhës, kulturës dhe tradicionit shqiptar. Autori i librit e Qrem Zenelaj falenderoj të gjithë bashkëpunëtorët për kontributin e tyre në realizimin e këti libri, ndryshe ky është libri 9 i profesor e Qrem Zenelaj.